shumë për këtë 3 vjeçar të suksesshëm të ATV-s. Tri vjet më par u shënua fillimi i një epoke të re, skemës mediale i ushtua ATV. Me investimin më të madh në media në Kosovë, në më shumë se një dekad, një ekipi përzgjedhur i profesionistëve, më 31 janar 2021, me lajmet e orës 19:00, filloi rrugtimin që sot e vazhdojnë me krenari. ATV fillon sonte transmetimin. Bashk, gazetar, kameraman, redaktor, producent e regjisor, arritën që ATV-n në kohë rekord ta bëjnë pjesë të përditshmërisë të secilit qytetar në vend, përfshirë këtu edhe diasporën. Duke ditur kërkesat e shikuesve në kohën kur po jetojmë, vëmendje e posaçme i u kushtua pranisë online. Kjo rezultoi me qindra miliona shikime në rrjetet sociale, ku ATV-ja prind bindshëm. Gazetarët vazhdojnë të jenë kudo e kurdo, në çdo ngjarje e zhvillim, duke bërë që ata t'i sprovojnë edhe situatat ekstreme. Veç angazhimit maksimal në vend, ATV raportoi edhe jashtë. Në saje të profesionalizmit të lartë, pamjet e ATV-s u cituan edhe në mediat botërore. E para duhet thënë që për këto 3 vjet gazetar të ATV-s janë sprovu në situata në cilat në kushte normale mundësh me dalë në pension, pa u sprovu kur. Gazetar në moshë shumë të re kanë qenë jo vetëm dëshmitarë dhe raportues të sulmeve ndaj ushtarëve, të sulmeve ndaj institucioneve, të përdorimit të armatimit të ndryshëm, të ne akti terrorist, por ka qenë edhe vetë viktima të sulmeve fizike. Edhe mendoj që për këto 3 vjet është dëshmuar edhe pjekuri dhe profesionalizëm i madh, edhe kjo më jep besim shumë të madh që ky ekip mund të vazhdojë të punojë gjërat mira, edhe njëkohësisht është një ekip i cili i ka përbrëndcu disa vlera profesionale të cilat i garantojnë një të ardhme të sigurt në kohën kur tregu medial është kafliqet me të madhe nga dezinformatat dhe rrjetet sociale. Kështu që po, ambicje ka për të rritë dhe ka bazë të shëndosh për rritje dhe ma shumë, për emisione të reja edhe për redizajnim të emisioneve ekzistuese, për shkak se stafi tash e ka përvojë, nuk kemi ka flasim më me studenta dhe praktikanta, por me njerëz të cilët mund të përfshije në zhanre informative të ndryshme edhe të cilët e kam profesionalizmin e dëshmuar, me cilët mund të punohen jo vetëm story, kushtimisht po them të thjesht atë lojmeve, por edhe materiale tjera, pak ma hulumtuse, pak ma të thella, edhe pse jo pak ma me ndikim. ATV u bë platformë e besueshme ku flasin të gjithë. Foundation of European Unity. Gjithashtu, edhe adresë, duke u bërë pjesë e çdo familjeje, përmes emisioneve, kronikave e informacioneve të fundit, duke ruajtur standardet më të larta profesionale. Për më tepër, produksioni i ATV-s, veç emisioneve, prodhon edhe dokumentar e reportaje, duke mbizotruar edhe me serialin më të shikuar në vend, Tre Vllaznit. Ka po fol ti më që më pun kohët gëllë. Ne e solëm një model tjetër, diçka që i mungon të skenës mediatike në vend, e diçka e cila u vlerësua nga audienca dhe shumë shpejt na akceptoi. Sot, pas 3 vjetësh, konsideroj që ato të cilat ne kemi bërë në fillim dhe i bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, janë përçafuar dhe bëhen edhe nga televizionet tjera. Pra modeli jon është marrë edhe nga televizionet tjera me emisione të ndryshme të cilat
janë një farë mënyre të ndikuara nga ajo që e kemi bërë ne. Kjo na bën neve të jemi krenar, të gjitha programet kulturore argëtuese të ATV-s janë emisione të konsoliduara, të cilat i një audienca, kanë arritur audienca të larta dhe kanë arritur të komunikojnë pa ndërprerje me audiencën. Po ashtu, ne në vitin e dytë kemi realizuar, kemi prodhuar dhe vazhdojnë të prodhohet seriali Tre Vllaznit, i cili është gjithashtu një model ndryshe i të bërit të serialeve, përsa i takon atyre që janë bërë dhe bëhen akoma në mediat e Kosovës. Pra, skema jonë, nëse e keni parasysh, është skema më e plot e një televizioni generalist që është në Kosovë. Sigurisht ne nuk do të ndalemi, planet tona janë që këto emisione të cilat i kemi t'i zhvillojmë edhe më tutje, por edhe të prodhojmë emisione të tjera të cilat janë adapte dhe të përshtatshme me kohën. Duke dashur të jemi afër shikuesve e larg konkurrencës, planet për të ardhmen janë ambicioze po ashtu. Me ardhjën e ATV-s është dëshmuar një standard i ri në fushën e medjave. ATV-ja ka sjell diçka ndryshe nga të tjerat dhe kjo e dëshmon për faktin që sot jemi të shpërndar gjithandej dhe jemi të prezent në çdo familje kosovare, shqiptare dhe më gjerë. Disa herë është dëshmuar dhe është ridëshmuar prezenca jonë, jo vetëm në televizion, në kanalet dhe në platformat të cilat e ofrojnë programin tonë televiziv, por edhe në mediat online në cilat bindshëm ATV-ja ka vazhduar të jetë lider që nga themelimi i saj deri në ditët e sotme. Natyrisht, kjo rrugë sapo ka nisur, ATV-ja tashmë ka 3 vjet, por ka dëshmuar që është televizion i pjekur dhe besoj që ka gjetur vendin meritor në fushën e medias. Ne po punojmë fuqishëm dhe intenzivisht për investimet matutjeshme, po punojmë fuqishëm në zhvillimin e produkteve të reja në aspektin e marketingut, ashtu që partnerët tanë të gjejnë veten në emisione dhe në programet që ne përgatisim, dhe së shpejti besoj që ATV-ja do të sjellë siç ka ndodhur deri tani edhe risi të tjera programore të cilat natyrisht presim të përkrahen fuqishëm nga shikuesit tanë. Live apo në gjirim, në televizor, telefon apo pajisje tjera, në rrjete sociale apo në YouTube, ATV do të mbetet i pari, kudo.